Busqeshja nuk i ka munguar sidomos këtë javë Geri Çupit, që është një djalë i ri, shumë i suksesshëm, cilin do e njohim më shumë tani nëpërmjet kësaj interviste. Pak javë më parë është klasifikuar në listën e Forbes, më thënë lëri Kylie Jenner e me shoqje, po ai është një ndër 30 të rinjt e suksesshëm në Europë nën moshën 30 vjeç. Ai është 27 vjeç, që u bëf 100, është drejtor ekzekutiv dhe bashkëthemëlues i kompanisë Monochain, që është një platformë blockchain që fuqizon marka dëshitësit me paketë për të ndërtuar, sigurisht supermarketin e për të fuqizuar në treg. Monochain është fokusuar kryesisht tek Fashion for Good Plug and Pay, që do e kuptojmë edhe rrugës, do e sqarojmë, duke bashkëpunuar me kompani që janë shumë të rëndësishme ndërkombëtare. Që prej fillimit 2018, kompania me qendër në Londër filloi një partneritet me Oracle, që është korporate teknologjisë kompjuterave, hapi zyrat më pas në Shtetet Bashkuara, edhe në Kosovë ka një zyrë. Geri ka shkuar në Angli duke përfituar një bursë që në moshën 16 vjeçare për të studuar në kolegj në Oxford, më pas ka studuar për shkencë në University of Bath, një ndër 6 më të mirë në Angli sipas The Guardian. Një djalë i suksesshëm për na treguar më shumë rreth jetës së tij edhe gjithë kësaj periudhe të lumtur sa i takon profesionit, por sigurisht ndikon edhe në jetën personale kjo punë. Kush i sa i kërkuar është bërë Geri Çupin, lidhje Skype nga Londra. Mirëmëngjes Geri. Mirëmëngjes Geri. Si e zgjuar sot atje në Londër? Bieshi atje, se këtu bieshi. Pak më herë se zakonisht, por prap gjithë mirë. Geri, na trego pak se jemi të gjithë kurios të dim se si u bëre pjesë e Forbes, pikërisht për renditjen që u bë nga kjo revistë në lidhje me personat në 30 më të suksesshëm evropian. Na trego pak si funksionon konkretisht, si bësh pjesë asaj liste, edhe si u gjendë ti aty. Po, there is Forbes ka një staf dhe kërkon të rinë që për bërë mirë në industritë ndryshme. Dhe këtë vit ndodhi që unë isha i nominuar. Ka kaluar disa raunde intervistash ku kërkuan më tepër informacion për kompaninë, çfarë ne bëjmë, çfarë unë bëj konkretisht në kompani. Edhe pastaj në fund ka pasur një uri. Në urin këtë vit ka qenë Natalie Massenet, që është themeluesja e Net-a-Porter, një board member i Luxottica, që janë prodhuesit e Ray-Ban, dhe zgjodhen në listë. Kjo ishte pak a shumë një shkurtimisht që si ndodhi. Dhe ndërkohë, sa impact ka patur në punën tënde ky vlerësim i prestigjozës amerikane? Mënyrën se si ndihem për veten s'ka ndryshuar fare. Po për kompaninë? Për kompaninë ka patur pak ndryshim, sepse në fund të ditës është një validim, dhe pak a shumë hap disa dyer më tepër, ose krijon më shumë besueshmëri ndaj kompanisë. Por është, do të thënë, ne kemi qenë duke bërë gjëra mirë, dhe tani kemi qëndruar në njëjtën rrugë ku kemi qenë. Kur lista u publikua rreth mesit marsit, kështu që deri tani nuk është se është ka pasur shumë ndodhi që ka ndodhur në njëjtën kohë, dhe nuk është se kemi bërë diçka tepër speciale lidhur me këtë. Por është në muajin e vijim do filloj të shikohet më tepër rezultati. Ti je drejtor ekzekutiv njëkohësisht edhe bashkëthemëlues i kompanisë Monochain. Do na tregosh pak shërbimet kryesore që ju ofroni ju si kompani, për të kuptuar dhe ne fushën ku lëvroni ju. Po, atëherës, mënyra, ndoshta mënyra më e lehtë për ta kuptuar pak si e kupton babim kur përpiqem t'ia shpjegoj, është çfarë ofrojmë ne. Ofrojmë certifikata pronësie ose certifikata autenticiteti bazuar në teknologjinë e blockchain. Është e ngjashme me sistemin e hipotekave që ekziston. Është kur blen një shtëpi, ti merr një certifikat pronësie që regjistrohet në sistem e hipotekës, dhe kur dëshiron ta shese, duhet ta provosh që ti je pronar i asaj shtëpie. Ne bëm një të gjë, por e bëm në industrinë e fashionit dhe në jewelry, në bijuteri, në argjenderi, edhe në dhe fokusi që ndron, për shembull, nëse ti blen një produkt, le të themi një orë Rolex, ti merr këtë certifikatë pronësisë që tregon që ora Rolex që ti ka bler është nga një distributor zyrtar, është nuk është e vjedhur, gjithë të dhënë. Edhe kjo të jep ty mundësinë që nëse ti dëshiron ta shesësh, mund ta shesësh direkt nga platforma jon, që janë kurçmimi më i mirë në treg,
përdoj që të mërzi dhe produkti. Edhe është ti si përdorues e ke shumë të thjesht ta monetizosh produktin që ti zotron, çe vlerë më të madhe në treg. Edhe nga pjesa nga ana e kompanive, për shembull Rolexi nuk është se monetizon tregun sekondar fare, ne ofrojmë mundësinë që ata ta monetizojnë një treg sekondar. Ka shumë kompani që tregu sekondar është me qindra miliona, me biliona dollar, dhe ato nuk e monetizojnë fare. Edhe kjo është çarçar në shërbimi kryesor i Monochain si platformë. E kuptojmë. Tani i bie që ti të kesh filluar shumë herët se kur llogarisim që je pjesë e një liste e bërë nga Forbes, 9-30 vjeç, shumë i suksesshëm, që të jesh i suksesshëm duhet të kalosh edhe stazhin tënd, le të themi. Kur ke filluar të merresh ti me biznes? Po, atëherë kjo puna e suksesit është puna një rose që shef në liqen, që noton, edhe të duke se kur noton shumë letë, edhe çdo gjë duke shumë e thjeshtë, thjesht po lebron. Po që ndodhë është në sipërfaqe, ka disa dy komca të vogla që lodhen tepër fort që rosa që duke se kur noton shumë thjeshtë. Edhe një të gjë është dhe me suksesin, dhe më thënë, çdo gjë është rezultate një punë të madhe, punë të fort. Monochain është kompania e tretë që kam themeluar, kompania e parë që një kompani gjuk, ku ne i jep një mundësi influencerve të Instagramit që të monetizoni Instagramin me rreth 1500 partnershipe që bëm me fashion brands të ndryshme nga tipi Gucci, Farfetch, duke vazhduar me H&M, gjithë llojet e kategorive. Edhe pastaj kam kryer një kompani Social DNA, kur bëm jeansat e personalizuara, që ajo si kompani u ble nga Levi's, Levi'si. Monochain është kompania e tretë. Teknikisht unë gjithnjë kam qenë pak a shumë interesuar për biznes në mënyrë naturale, si përmare më e qartë si më saktë, por konkretisht do kanë qenë tre startupet e fundit kryesore që kam ndërtuar. Tre startupet kryesore që të çuan në listën e Forbes, edhe kjo nuk është pak, në fakt renditesh mes më të suksesshëve në të gjithë botën, edhe pse përzgjedhja ishte për sa i takonte pjesës evropiane. Ndërkohë, ti u thon shumë vende të botës, me sa e kemi parë edhe me sa ti ke postuar rrjetet tua sociale, sa shtete ke vizituar deri tani dhe cili është destinacioni i radhës duke konsideruar edhe situatën aktuale? Me të drejtë nuk e di se sa shtete kam vizituar. Si vjet ka qenë një vit për nuk e kem mbajtur numrin. Nuk e di me të drejtë. Okej. Vjet ka qenë një vit rekord. Duke qenë se ne në industrinë ku jam unë është B2B, domethënë ne shesim bizneseve, nuk i shesim përdorueseve final. Edhe kur e bëm të dëron të shkosh në shumë udhime, edhe të shkosh të takosh kompaninë nga afër. Vjet ka qenë një vit rekord, ka qenë mbi 90 fluturime. Një shoqja ime që është stewardess, ata kanë 80 fluturime dhe është ka qenë mersi shumë i lodhshëm, edhe më mend në fund të vitit po thoja që shpresoj që 2020 të bëjmë pak udhime. Edhe një farë niveli është realizuar si dëshirë, jo në formatin që unë shpresoja ose ndëroja. Por udhimet janë pjesë e punës, edhe është të ndihmojnë se në industrinë ku jam unë duhet të qenë goxha kreativ si person, edhe është të ndihmojnë me rritur pak a shumë edhe kreativitetin si individ. Ndërkohë, ti je me origjinë nga Shqipëria, ke që 16 vjeç që studion edhe jeton në Londër, pse vendose pasaj për të hapur një Dexi Motor edhe një tjetër zinxhir kompanisë që ju ofroni shërbim në Shtetet Bashkuara gjithashtu që, okej, goxha tregi i madh, po edhe në Kosovë, na bën pak kurioz. Pse jo në Shqipëri? Po, atëherë në Amerikë është ka pasur pjesë e strategjisë. Aktualisht Amerikën e kuptojmë ne. Okej. Në Kosovë ka qenë duke patur një office. Në Kosovë është një zyrë teknologjie. Kemi një grup developerash që është në zgjerim edhe në këto momente që ne po flasim, në gjithmonë kur kam developera të ri. Zhvillues, po. Ndërsa në Shqipëri është thjesht
është atë ku kemi pasur kontaktet, kena pasur kontakte më shumë zhvilluese nga Kosova sesa nga Shqipëria, prandaj është afër atje. Po kjo mund ndryshoj shumë shpejt. Nuk është të thënë që ne do të qëndrojmë vetëm në Kosovë, pak a shumë është kudo që të jenë njerëz të talentuar, ne do përpiqemi që të promovojmë. Absolutisht. Absolutisht, zgjerimi është gjithmonë i rëndësishëm në një biznes, kështu që pyetja më shumë ishte për të kuptuar atë se si ndodh edhe cilat mund të jenë diferencat e tregut pa diskutim që çdo vend ka prioritetet e veta, sidomos për sa i takon bizneseve, ndërkohë që në Instagram kemi parë që ke foto me Dua Lipën dhe me Duka Gjinin, po ashtu babain e saj. A ke njohje me ta apo është rastësi? Me të njerës të sukseshëm të Londrës. Po, me Duka Gjinin ka vite që njefimi, dhe me Duka Gjinin, me familjen vetë kemi pasur disa bashkëpunime në të kaluar, edhe paka shumë ne jemi në Londër, kështu që ekosistemi shqiptarve në Londër nuk është dhe që i madhë sa që mendoni, edhe do njifemi paka shumë në kalimin e kohës. Me Duka Gjinin, me Duan, me familjen, ka vite që njifemi. Normalisht që nuk jeni shumë ju atje, njeni me njëri tjetër, me që jeni pak, po ndërkohë ju një dhe një pjesë e mirë e botës, kështu që ju a bën pak punën më të letë për të gjetur, apo jo kur jeni të sukseshëm, ma do më dhja mua. Ke patur ti bashkëpunime me shqiptarët e tjerë, apo përgjithsisht në biznesin tënë, ke preferuar të punosh me të huaj? Më kam punuar si me shqiptarë, si me të huaj, nuk është se... Gjithmonë varet, do të thënë, më shumë nga çfarë mund të ofrojë dikush, por ne kemi një tendencë ndaj shqiptarëve, është pak a shumë është edhe më lehtë nga pjesa kulturore. Kuptohesh më shpejt. Eksakt. Por është kryesisht është çfarë është e rëndësishme për kompaninë dhe çfarë ne duhet të realizojmë. Mm-hmm. Ndërkohë, Geri, ti sigurisht për ata që merren me teknologji, për ata që kanë një kompani e kanë themeluar edhe punojnë në të, edhe kanë syrin për të hapur, le të themi, ide të tjera, po nuk e di sa kohë për të zhvilluar pasionet personale të ngelet. Ka ndonjë hobi, ka ndonjë gjë që ti merresh në kohën e lirë? Po, atëherë Naval, që është tip një filozof në një far niveli, thot që dikush që të ketë një jetë kutim plot, duhet të gjej tre hobi. Një hobi që t'i bëj para, një hobi që t'i maj në form, fit, në anglisht, që t'i maj fizikisht në form, edhe një hobi që t'i bëj kreativ. Edhe pa pasur, në qëse njëra nga këto mungon, është nuk është nuk dihet i plotësuar. Unë kësa i shtoj edhe një hobi që t'jetë të bëhet më i zgjuar se sa ç'është. Nga hobit që bën para, edhe kjo për mua është hobi, do të jetë hobi sepse hobi është diçka që ti e dashuron, që e bën me gjithë qejf. Jam punët që unë bëj, domethënë me startupet, investimet që bëj në startupet e tjera. Një hobi që më mban trupin fit, që më mban trupin në form, është unë bëj në not, që të fundjavën zakonisht më përpara, jo këtyre muajve të fundit. Mirë, si gjithë ne që nuk kemi pjesë e listës Forbes-it, pak a shumë. Nuk është se Gjithë fundit gjithë njerëzit, nuk është se që ndryshon. Shiko, unë kam takuar në 2014-ën, kë kompania ku unë punoja në bursë, ne kemi pasur një investitor, Joni ishte bilioner, dhe që më ka bërë shumë abi kër kam takuar për të parë, ishte tërësia, unë kam qenë, dhe më thonë, nga njerëzit me pozitët më të ullëta në kompani, dhe është ka ardhë në zyrë, ka folësh sikur tishte një person normale, kupton, edhe është ajo thjeshtësi paka shumë më ka inspiruar tepër, dhe më thënë që është që gjithë fundit njerës jemi, në kërse bëjmë diferent suksesi apo mos suksesi, është fundit njerës. Për kjo kuptohet vetëm në milionin e parë, ose në milionat e parë, që është jashtë, do jemi këtu për të parë edhe si ndryshon jeta pas, le themi, një shifre më të madhe, kështu thonë, ne kemi me digjuar të dalisë. Okay. Por, kur të vi ai moment, na e trego live këtë gjë, që kuptojmë edhe që do të vijosh ti është një djalë modest edhe pse i suksesshëm edhe i njohur tashmë në gjithë botën.
Shpresojmë. Dgjoj, jo thjesht vëm para përgjegjësisë pas zi më tepër. Ne jemi shumë të kënaqur me arritjet e tua, me faktin që ne mësh kaq të re edhe mbi gjitha bën punën që ti do. Edhe nga kjo punë ke disa të mira, sikurse është edhe klasifikimi tek lista e Forbes-it. Ne të urojmë shumë edhe shpresojmë të dëgjojmë akoma 3 janë nga ti. Shumë faleminderit. Faleminderit Geri, shumë suksese në punën tënde. Gjithë mirat me Geri Çupin live nga Londra për ta njohur më shumë edhe për të kuptuar më shumë rreth kompanive të cilat janë hapur njëra pas tjetrës, jo vetëm në Londër aty ku Geri punon edhe drejton kompaninë e tij, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në Kosovë.